Po, okej, okay, okej. Okay. Kama qatë fotografi, pse s'ki fotografi me Queen Elizabeth? Pa. Ti? Une, pse s'pam. Ato e kom taku për Bretneshën. Je taku me Bretneshën, na? Me Bretneshën, po, jem taku... A keq ashtu zsoj, shishim televizion? Teper. Jom dy derin tri herën vet jom taku me ta. Me Bretneshën? Me Bretneshën. Që që... Mirë, po fatë këtë si shkom... Na ka thirë për qaj, për shamu. Qaj? Po... Të bu ma bet, ha? Ani, ani me ishdo kjupi burrit. English ti, jo, va, English ti. A, po, që që ka ti break, ata që e kalë. Po, do më dhanë, kanë qenë organizime në 8 orë, 9 orë, 10 orë, për korin diplomatik edhe politikën, njerës të politikës, Bretresha organizoj ke gjdo vet një pritje në Buckingham Palace. Pa. Edhe tjetra ishte verës, ku na aftoni në Buckingham, në bar Buckingham Palace. Pa. Në si diplomat. Vitin e parë, do më në 2009, në kërë kom shku, se kjo është fotografi në djetor... Ti ku pa do foto ti me sheshira, po, me sena. Po. Kur kemi shku, po kjo është për letra kredenciale, kur kemi shku. Se cili vend e ka dryshe protokolle, ceremonin. Ceremonin e dorëzimit letrave kredenciale. Anglia, sigurisht për shkak Bretneshës, e ka më të veçantë. Anglia ju qanë ambasadorve karrocën me kuaj. Është domethënë një ngjarje shumë e bukur edhe shumë breslanse. Me Muhametin kemi shku një 2-3 javë para dorëzimit letrave kredenciale me personin përgjegjës të korrit i korit diplomatik që ka punu për Mbretneshën, i cili na tregoj gjitha regulat se si duhet të se si do të shkon procedura. Po. Dhe na dha literatur me veti me lexuar në shtëpi. Që do të thotë. Po, na dha edhe që është e vërteta edhe e ushtrum, hyrjen e ushtrum, si të përkullim e para Mbretneshës, e kërkuni si vitime, e dohën nuk i lihet asgjë rastit. Çdo pyetje, çdo lëvizje, çdo ka qenë e planifikuar edhe e koordinuar. Domethënë ty ti ka tregu qysh mu sill edhe çka më bë. Kur kemi shku te Mbretresha Elizabeth shquhej se pas dorëzimit të letrave kredenciale, ajo ambasadorëve të gjitha vendeve ju thoshte from now on you are my ambassadors. Jeni ambasador të mi. Që. A dhe sa mi, dohna që me ndi vetën shumë rahat në Angli. Unë kom hy mas Muhametit, se do më thonë është protokolli se së hynë, edhe ajo pytjen e parë po ma bon dëgjova që jeni shumë e emocionuar. Thash, po, thash po shumë e vërtet. Edhe isha me të vërtet se ka qenë një emocion shumë i veçantë. Edhe kjo... Në, na botës. Po, po ma këthen, tha, edhe do është jesh, se jeni të partë, ju po shkruni historisat. Pa, pa. Kanë marë tjertë, nuk... Skanë më kanë më të rëndësishme. Jo, pe fotë, pe qëtë një Kosovën në partë. A u shike që e donë Kosovën? Pa, e kjo e donë... Po, e donë Kosovës, patë emocion, më okay, thonë. Patë emocion po, për një shtetë të rishë të cilën e ka njohë. Shtetiri, për shkak të vujtjeve, luftës, krejt, do më thonë, ka qenë interesant, person shumë i informum. Me Muhametin tani edhe kam folë për politikën, për shumë breslanë se ka fotografisë të ki? Jo, sepse s'lejohet, apo? Se s'lejohet. S'lejohet, edhe këto, gjitha këto pritjet... Po, në kom pa fotografi, që tash ku kënë ta? Në varrema ku ke? Po, marre. Kom pa fotografi të politikanë me tonë me... Po, marre. Zbona? Ndër jo, gjitha protokollit është ajo. Në ma? Po, vëlla. Po, vëlla. Oshtë nuk banë, se nuk lejohet. Kanë botines me telefon, ashtu, a? Ka, ka... Zbanë. Kur vdesh Mbretresha, e qëtë një ambasador, tash më pujtohet i cili vend, një kryetar shteti, prezident, e qëtën të një vendit
Nuk po më kujtohet cilit. Mirë po, u bua skandalën krejt mediat anglofone, se kur shkoj me bëha mazhët e mbretneshës, këshiltarja për truproja, ish kur dismi me fotografu, do më thonë është disrespekt. Kaka. Po, fatkecisht edhe të ton, kur shkun në Buckingham Palace, jënë mundu me bëha fotografi. Edhe, mu basë shumë të pëmëlem që ato takimet që takohen, që ja jep dorën, thojnë, është takim, jo, nuk është takim, ajo vishë përshëndetje. A, po, me dalë fotografi? Po, qajo.